Këngëtari i njohur Mevlan Shaba është mjaft prezent në mediat rus për arsye të jetës së tij sentimentale. Ko më parë është përfolur për një ribashkim mes tij dhe Livias, edhe pse dyshja asnjëherë nuk reaguan drejt për drejt mbi këtë çështje. Në postimin e fundit Mevlani ka publikuar një thënie, teksa ndjekësit kanë reaguar se mund të jetë një thumbim për Livian. Në foton e publikuar ishin të shkruara këto fjalë: si unë gjita aq lart o kormill, duke u lëpir o mik, duke u lëpir. Disa njerëz përfitojnë nga servilizmi dhe dyfytyrësia, duke u lëpir. Ishte shkrimi që publikoi në rrjetin e tij social Mevlan Shaba, të cilët fansat e morën si një thumb për Livia Brungën. Në lidhje me këtë të fundit, është parë që ka një lidhje të madhe me Kosovën. Unë jam shumë e lidhur me Kosovën, sepse siç i kam thënë shpesh kam një pjesë të familjes nga Kosova dhe këtu ndihem shumë në shtëpi. Unë jam veriore dhe po, ndihem në shtëpi, pra më pëlqej shumë, u shpreh Livia. Ajo tha gjithashtu se shumë kosovarë shkruajnë dhe japin komente të mira lidhur me energjinë e saj pozitive.